Muzeu i Bankës së Shqipërisë është krijuar pikë pari për të ekspozuar gjithë këtë trashëgimi kulturore që Banka e Shqipërisë mbante në thesaret e saj, siç janë monedhat dhe kartmonedhat e qarkulluara në territoret e Shqipërisë sotme, por dhe tregat tona historike. Pra për të treguar rrugtimin e monedhës në etapat e historisë kombit ton. Dhe gjithashtu ai nuk është vetëm një muze numizmatik, është edhe një muze i edukimit financiar, ku shpjegohet se çfarë është një bankë qendrore, një bankë tregtare, si ti menaxhojmë financat, si funksionon politika monetare. Kryesisht, koleksioni jonë është indar në ekspozitën tonë të përhershme kronologikisht dhe më pas arrim në koleksionin që i përket shtetit shqiptar. Interesi është gjithmonë i lartë, pavarësisht se ky është një muze brenda një institucioni.